še ne izvinja. Ok, to je sad rečio i video tjeta. Let's go uživa. To je na Ketari na me video. Pak mam druže za jedna. Meni video. Kaj na me ragu ni super beef. Inčev se se ni super beef. Če kan do kone fundit. Čo dy det. Inčev se se dine për kën jem të fol. Jem të fol për Els Ofen. Edhe për Gafin. Kam pos një mës më rejshë një përflasim e zëjti. Nova me qitë video në dyve në internet, po i pas kanë hek, shë që përbëj reakt e ndriti, sërëm e x, do me thonë kësë stream, që streamer në Twitch, po e ka dhe kanalin një të në sen që i postën, sen që i bëj love, besëm do këti pestën më s'ka bufësha. E kumë po ka që shumë në për stream, në për video, mi ka shumë interesant. Ama ka... Që mëndet me pasë e fjallirë plesë të të mejt, po së gollje, se i bëj përshama me pip, kështë i nali, dhe me thonë fjallët banale. Yes. Që vazhdoj në tek, qiro. Kala djem, nuk kena shkretu në qatë temin dishka, se për një me... Ketë shpuna, në që se jo mundin në qëtë video. Negativ, kur faru rejtje sa? Prejna më po që... Në di jo, në di në krejt jo të berat, krejt njerës që postojnë gjona në rejtet sociale. Jem shumë të vetëdishëm, pra që ka kësi o rejtje. Amo, në këtë vlogin që kam bo në Maldive, nuk kam pas asë një koment negativ. Kur faru rejtje sa? Në hesh vetëm njerës që komentojshin për mirë. Në nisan, vloga që i bën kë... I bën shumë bëgjejnë vlogat e tina se i bën ndo venët që i jo tonë mujna me shku njerës se përshemëll i bën në Santorini, ka bu në Dubai, Maldive, shkja fundit Maldive u konë në super vlog njerës i kontenti tjetubës në sto vena pës Elsofi që ne ka mujt me po. Pasha zotin, qëre, do me thonë, në qëfë se jëmë në qësë, do me thonë... Jo, oke. Jo, për s'ke nevoj minal komente qa... Do me thonë, kjo është... Filimi i kuja ka fillu që ke punë, është në stream të... Në stream të Gafit, është Pasha, do me thonë, që ja ka fillu kësaj volës që janë hedhë. Ka keni pëse minal komendit, Allah. Ha? Nalit se për komentojnë pa lidhe. Shaki, pre? Po komentojnë pa lidhe, dhe? Qenë do komentu? A, laliko! Edhe me nej që e laliko të Juskit për Jusufit për këtë sen që ka rrit ju ka thonë në minal komendit që i ka thonë Gafit. Edhe, mja, edhe në mënoj atë sen. Halali koft, halali koft këti djallit Jusufit. Kiri këptu pi titlit, edhe pi thumbnailit, po edhe pi titlit. Interesanti ka, është vërtim për shak gjuhës, a vëdhen në kanë kritiku edhe Gafi, po... Gjënë dhe ka plas për shëndetjesit. Pi titlit, a? Nëjse është live streami i trejt që kjo ka bo të reagu në videot e mija. Oke, Adin, ta shti mujna me buaj gare me mënyrën e të falën me dome... Normal që edhe kësha bu pak me një që të cënë titlit. Za është një sen që së... Fede njerës, po... Ja... Abdin nuk është nëjë sen shumë, abdin pak e vënë, normal që bëja gare me që të cënë, kësha mujtë me buaj gare. Po dhonë, që shpori njerës në për Kosovë, në për Macedoni, në për Shqipni... Njës në keshën edhe mu sigur që shfolli si gilan që... Amo... Adin nuk është nëjë sen tragjike me keshme me dialektin e një qytetit që shfolli. Nejse, kjo far Pasha Janis mund zëj keq me komente si me kona i far 11 vjeqari. Pash për atë pun i kanë perdit për shumë, Adin i mshelin nuk shijet kur gjë. Edhe vazhdan të tregu që edhe mos me pas perde, mu më kishin pa veç soni t'ju lujt. E kuptej pak posha që ka thonë, ama së më bështes atë sen, po nej se abden.
kom, Aldin dhejt që të të lirohet. Hajde, si të vo... Për diri sa nuk kalion në ofendime, për shambull që shka kalion këtë, më thanej. Ma mirë, se sot kesh më hangë me nëjë restorant. A ty thëm hong, në vend se hongër. Hong, kom një pjat që thëjnë hong, nuk është... Që besoj nuk jam i vetëmi shqiptari jo, Kosovë. Jo, nuk i e, se kom një pjat që thëjnë hong. Ose që flas. Si e i vetëmi vlaçko, po t'kallëzaj, rafsh, eru më lak, s'po foli me emra kon. Po, u ko një person njëtën tem që ja kom nëzi jetën me këtë hong. A ke hong? Lërinën e ka rukë ekstrem shumë dili, edhe ndoket sa nashtë pak pa qef. Mas ne i tregaj që Lërinën e ka rukë dili ditën e kalume, që përshamon në këtë rast nuk thash djeli, po dili. Edhe prap se prap... Dili, dili thëjmë pëllat. 100% shqiptarve. Përvej zonë është i thëmë djeli. E kanë kuptu se përshamon të fjallë. Nejse unë tregova që... He? Edhe unë i thëmë dili. What? Kush i thot djeli? Une. Kush i thot djeli? Veç në Shqipni i thojnë djeli, vlashko. Në kejnë Kosovë i thojnë adili. Gjamia e Abu Dhabit, unë në atë moment e thëmë të gjamia e Abu Dhabis, edhe kjo e shfredzë në rastin me nga tregu neve se qysh flitët gjua Shqipe. Njejtë se në fillim të këti live streamit, a i gaforja shfredzë i rastin, unë thash, e keni pa prej titlit, edhe kjo direkt. Ha, titlit? Ha, nuk thuhet titlit. Titulli thuhet asdi shka. Nejse u kon vet aj pra që i ka dhonë kajen këti live stream. Rimit kështë, që me rakesh në... I prezent më rojë lësofi më bëgët. Pasha zotin i prezentit është. Jo, mër. Prezentit është. Po, prezuf? Nuk. Unë e di që po. Këto këta bonë kështë e pezbolojnë që jam i prezentit, edhe aj komenton që... I na i katunit prezrejnit nashta. Se krejt e dim që Sherlit folin shumë herë ma mirë se sa katunar. Për ndryshe po, jam katunar 100% prej një fshatit të komunës Rauvejcit, që... Shabot mërë më konë katunar o vla. Sosen mërë. Ketë katunar jena. De, sosen. Sosen mërë më konë katunar. Uq. Oden. Qënë edhe... Unë jam i lindë herë në Prishtin. Njërës. Edhe familja jem gotë shumica, mu i me thonë, jem Prishtinali, po jem me preardhje të fshatit Bllocë, komunës së Arekës. Ama jem më të mbëshin që pidi kohë njërë të pëtën. You know. Na mërë ketë dikur këna do në qytetë, what the fuck? Ashtë për mu fshati maj mirë në krejtë botën, edhe jam shumë krenar për këtë sanë. Valla bëllë ku ka të plasë që a i streamere për i natit për gëtë Brut, valloj, për t'kallëzit Po edhe dhe mpak Edhe mpak i natit, valloj, durën dhe emër të Kësha posë që e fëllën me shku Maldive, pse jo? Drejt, edhe mua dhe të një farë ju i natit, po që shme thonë Një farë lakmije, në gjëks më mledh Pse së në shkojone, a bëden? Njej, duhe Edhe për në mes, si kom rëme për me shku, vla qko Njëjtë të ndretë bashkola me ty, bashkola me divin tanë. Adem, bol fort me shku, Allah. Allah le koftë, që ka shku... Plus, në Santorini u konë, pej Santorinit ka shku në Maldive. Bo, direkt. Nuk jo kam thonë ma herët, amo kjo jo që nuk i ka një mëllat jetë, po është buri martun, bab i dë fëmijëve. Kur... Për poshën e kafjës. Kush mërë e bicikleta? Tani, për qëfar aktiviteti ka mu bo fjallë? Kush mërë bab i dë fëmijëve? A më në qati A kuku A pasha Ku ju me qëfar aktivitete me noni ju Kryja i vlogje jem, pelloj ma onash Edhe tash kjo tipi para të regon një video që kjo e ka bon Maldive Edhe këtu mujna me pa pra se kush ashtë kjo Edhe mërth pak me kesh me jo thonë drejt Që kjo është pasha, që kjo që dullë që ta është në video, a? Se unë për veti nuk moj më konë kaq ofendusa dhe kaq kritik këndrej dikojna, sidomos nëse anë shqiptar, edhe ma sidomos nëse unë isha duk si kjo, edhe e... Dem, njërë, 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 dem.
Ti që ka gjak kun gjatë fort, a? Ma një men atë komentin që kjo i ka do fi e men, që i bike pra se kjo nuk e qetë grune vetë në video. Këto e bën... pa sharopt, qëre, a dite që i kena këshu videon, për një me, i vetëmi sen që kena buaj gore në qatë është me të folimen, okej? Okay? Normal, edhe në kësha buhë, për shumë të ishkon komplet video, edhe fakt edhe në kësha buhë, të këshyrat video, po edhe mu mu ka kesh, fakt për shkak të folimen s'do fjallë që i thejke, aldi në s'o kur gjë. A është e vërtit që kena buvish me të folimen, hajgore, s'kena buaj gore me... me najsa me grune vet atë diçka. Qysh e di? Pat grune vet. Pra prap kë tregon se ka një mentalitet të Afganistanit, e më nuk më mçit mu. Kishë si një njeri i degenerum evropian. Çdon koni, ata dolën foto 2003. Kushat nusa jot. Jo, nusa jot. Dhe nuk e di, mus po ma kap që kësa, nuk ka kur far logike me mshef grua në YouTube me një anë, e kënej në Facebook me bon foto publike grua në vetë në bikini. Po sharop daki, ej, po sharop daki, daki, po sharop. Visari, kja ha me një herë. Qyshta? Visari, kja ha me një herë. Visar, ruje burë, ruje. Ruje se me ata dhëmë kë, mund me të nxit në i farë. Se ide anaj. Ka po ullëm. Qëtu, a? Kjo ka hi, djem, kjo qëta shti kjo bif, ko ka personal, do me thonë, ko ka tu eskalu komplet. Do me thonë, djem, kjo është veç fillimi, shka jena tu po, henes shka kena me po, është betej, betej, fush betej. A mu një me ditë pse pash gangstere internetit të bandorën kështë? Kapullëm, qëtu, a? Sepse e kishë zakon me bajt qanta durve, e tash jo kam su dora qashtë. Për ndry... Ej, isha la i merë me sportivitet, pasha bicepsi, se pasha kejt, shumë... Masi dyt ishë... Ti mos e bav. Këto si pas meje veç jalojshin dhëmt njëni tjetrit, mas i dyt ishin dantista. Qka visore, da? Qka visore? Njerë, s'po mojë ma definitivit e bërë, ne jem pelit të vjetë. Visore! Mas nejpi, tregajshin një taksistit atje në Macedoninë që në Kosovë ka shumë majmuna rrugëve. Jo, në Kosovë veç majmuna ki sa duke që në për rrugë pa pare me po. Kosovë shumë. Tanë që s'ka majmuna ka duke, po këtë njësë majmuna janë, shumica po. Unë për vejti, s'm ka ra me po na i herë. Alo, regjia? Okej, Coca-Cola. Shaka ta është gafi me thonë me që ta? Kejtve majmuna na ka konsiderua, shka o këtë puna? Alo, unge. Kon hajgare, hajgare Coca-Cola, okej. Luani pra. Qa bone daki ku je vavjem? Luaj kamurani. Këtu nuk e kuptova mirë shaka da është me thonë. Alo regjia? Prap hajgare, ja me që kja hajgare s'ke. Nej se dali me një tjetër video se s'podorohen mo. Mas nej shkojnë pishin edhe vesh po këshyrke gjdo rast me shfrydzu që me mujtë mi prejk këta shok të vetë. Shkëshin e zinxhiri poshës. Versace. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. My ding-ding-dong. Po vazh... Për me prejk kësaj radhe ga forën. Mërë më së në të një nga vajtë. O, familën. Shetë, shetë. My ding ding dong. Mas nej... Je njerë da se dhe s'fa më i bakjesh me këta. Unë gjerë e ndit.
Çdo kur jam prakshmi cikave të kasës. Prap nuk pe kopi pse. Do më thonë që, do më thonë pasharë kur fare më konë do më. What? Presim kujza. Toa, ma mirë se pse be. Edhe ka fundi i kësaj videos na përshëndet. Edhe e kuptova ma mirë se pse be shukje vetën kë Esat Pasha. Vet me tjetër i presim kujza. Quov një rostejme se gjallë. Ta na ko... Enes ta është mëro zhitoni kon nga Gold Age-jës. Edhe ka fundi i kësaj videos na përshëndet. Edhe e kuptova ma mirë se pse beçukje vetën kë Esat Pasha. Vet me tjetër i presim kryza. Quov një rostejme se gjallë kë Esat Pasha. Ma dalim ta është kanalin e gangsterit në Ofruni, Karike dhe Mausa nuk e di shka. E këto pra shijet personaliteti ti i vërtet se ma nuk e ka atë. A tha Gilani ta? A tha Gilana? Ma dalim tash në kanalin e gangsterit internetit, po edhe të shëherlis më të fort krejt Gilanit, a.k.a. Pash dhe... One edhe El Sofi ose El Soni jena prej sotit djem dhe dashamir të nderuar. Mëse YouTube. Tamon. Me full ship. Let's go, let's go. Qërë njëmë, qërë shpo ma mush dore, në më thonë, tamon, qërë. Tamon, po tamon, shka, si i visarit. Fani, fani. E kjo i këshyrë lajvin e ty në dhënë e mora atë humar. Epsen! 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 Just hold on a second. Ishte pa vet besim, pa kur gjo hiç, qohet edhe të ofendon, veç për shkak se është mas besim pa kur gjo. Çe pro njerëz, çifti i çitin dhëm prishtit pa vet besim pa kur gjo hiç, qohet edhe të ofendon. Veç për shkak se është mas një ekroni, edhe i do këtë vetja i sigurt, edhe që s'ka pasoja. Unë për veti nuk kam qef mi ull njerës, mi bolizu, mi ofendu, ama më dasht pa tjetër me jakëthy, më vjen keq. Do më dhe njerës unë nuk o që... jem kështë në ultra, e apekshojmë këtë video veç për qef, nuk du me përqu... bif të ranjone, se me majtë krahës të gafës të kjësë dytë. Njënë në në gafi, njënë në në kërë pak kanë gabime dëta pëdhe nuk ka që moja ona më veç. Për atë Jusufin, se edhe pse ke maj revin atë livestream, prapë se prapë maj pjek ti mu ka duk, më vjen keq edhe për atë grun e këti bodalës, se me ju thonë drejta ja s'ka kërku kur gja, po ma si kjo më ka ofendu grun tem, po ja këta edhe në me të njëjtën monedhe dhe le dele dhe ajnë vend temin, e di për ndryshe që do të me alqu rrugën bodalës, se mund me nëndodh krejt me më qu një dit në kratë majt, edhe mi thonë do gjona që tani i bim pishman, po këti një alqova rrugën një herë me atë vlogin në Dubai, mas ne i prapë në Santorini, edhe dikur thash sështë i mëndshme kjo njeri, po që ka vesh në kratë majt, tash do të mi tregu se balë më ke folë pa lidhje, ishkan që mirë mas të kesha bon kësila i video, mas pari se pse di, dyqysh po mdogët si jam të... E kanë detyru me po qëtë video, dyqysh po të adem... u po në tënë video në mlefin që e pat kunder gafit edhe kunder pasha bicepset. E flit që kanolin tem me këtë farë gangsterin e internetit, po edhe me ofendu kështë nuk ka që kam shumë qef, po nashta me këtë përgjigje më shëtë men, nuk besaj po shpresojnë. A ti gaforës i sugjeraj hirav tjerë. Brut, edhe në kësha ragu, pasha rë po, edhe në kësha ragu, pasha ketë. Sigurt, edhe nashta halo ma keq. Amo, Erik, unë s'kisha reagu një herë kështu në live stream. Kisha reagu i rëllë. Pajtona që rëri live, edhe na. Kisha reagu.
Ti shkon më mu, ndu për shumë bëllë gruja, se femna jam, whatever. Mirë që e shon e kështu i sjellshëm. E kur futesh live në Twitch, aty shon ofendon e shon babën tënd. Po po mi hap sy, Tomiko. Oh, e kom po. Edhe një kom po e shtu... Lo, qëtu video që më ka ndojnë TikTok edhe... Sa që më ka më fëjgja të shumë, abëdin edhe mu. Dhe gjithë shumë, babën tënd. Ishish. Po qëto i kom po ko tam plus njërë të për fojt e qype e njërë të për fojt e qype e njërë. Na folmi për droga. Qo se foli për one me mirë të bejnë. Po qësa mirë për tim. Qësa mirë për tim. E në vaj. Do me dhonë one me babën tam folmi për dëm. Okej. Edhe kazino mund pengon shumë, që e bën reklamin me kazino. Aha. Është pak t'jem se, është pak. Do për thonë, kon, heçkur gjëm. Êshtë. Po, t'lukë na. Po, mo. Që është nevoja, do t'prap me bonaj tjetër, a mo shpresaj mos me pas nevoj. Këti pashës, unë prap një këshil po ja jap, inderum, t'lukë na mos hamot. Mos hamot se i... Vërdojmë do të gutash është reagimi i gafi që e habue me njëherë, dhe me thonë edhe të këshirëm njerës, të ashti ka thonën gafi të këshirëm se që ka thonë gafi të ashti me qitë sen se ka reagu u këthy Qipe, mirë se keni ardhë prap me një video mas pori pju të regoj Arsyen pse një të mpo që shtu dhe më thënë që s'ku mdojnë me bënaj vlogot. Edhe një sen respekt këm për gafin, shumë rrinë dërje të bejrat që ku në këshirë këgja shqiptarë kështë edhe në këgja nice është, më bëlqenë kontenti tina që e bënë në video. Ose diqka, është videoja jem e parë që nëherë unë po dalë publikisht edhe po foli me juve për një rast që ka ndodhë në YouTube-ën shqiptare. Edhe po më vje keq, mas pari që qaj person u ka lëndu, e dyta u desht me m'informu mu mas pari që aj personi është unë i keq pse unë pja shikoj videot me një live stream temin edhe si shkon problem asë edhe njëherë unë se kisha përmend. Okej. Okay. Në këtë video, kum ju kundër përgjigj Elson Bablokit, ose për ndryshe Elsofin që e njif një që lun FIFA edhe që i bën vlogat shumë. Po do të me folë realitetin qëta. Okej, okay, ky... Qëre, do me dhonë nuk... Onë i jëmë përmanë një mua... Me dhonë... Diku... E ka... Mjane... Ofendu shumë herë me emër gafore. Ky gafore... Së është ofendim gafore? Ai gafore ja është frëdzajra... Ka vun thjesht për hajgare, nuk e ka pos... Që... Austin, unë thash, e keni pa prej titlit, edhe kjo direkt. Ha, titlit? Ha, nuk thua titlit? Titullit thua ta zdi shka? Për ndryshe emri jam emër. Po, aja ka përzgjedh me një video titil, me përmen me emër gafore. Me sa e poshu në atë video, po para se me po në atë video, po du mi u thonë që keni mi hup ndoshta një 20 minuta tjetës tjuj, me po se që ka ndodhë, diqka një keq kuptim mes meje ati edhe një komentusi që e kum posu në live stream. Para se mi u tregu unë se që ka ndodhë, se qka o puna, unë e kum zgjidhë senin ma të bukur dhe ma të duhu. Djem, edhe njerë, kejt këto reaction qëllet, Jom, t'ish ndje ketë ka komunitetit. Hala, për ndryshe, t'kish pasaj diqka personali me mu, t'ish ndje ketë qaj pse une ku mbot diqka për ato e mu m'kish hek, do më thonë automatikisht, pi Instagramit m'kish bo blog ose ku e diqka. Do më thonë me 2 prill, gafi pas ka shkru me to, ose pas ka bu një reaction, edhe do më thonë ku anko në kul nërë me zvetis, pas ka pos diqka ketë që nërë me tyne. Unë Elsonin, ose Elsofin e njohë qysh vitin 2020 kur m'ka shkru, për shëndetje Shqipe shpresoj që e mirë njeri. Fëllë më shumë që ken live. Do më dhërë... Po, s'ko po me parasysh nuk ku ka realitë. Ja, më... Po me mu,
Atina me një video që aje ka bu ma spori në Dubai që u koni e jasht zakonshme e bukur ajo videoja që më ka pëlqy ekstrem shumë. Tash, po du mi u thonë që Gafi as edhe një herë atë njeri nuk e ka kritiku për kur gjo. Thjesht aje ka gabu me një sen që u ka kapaj titlin edhe unë... Po dhe dy herë i ka shkru. Dy herë... Tweet. Një herë një fjallë të keqës se këmë thonë për atë njeri. Për kundrazi aje që ka thonë nuk i kanol komentet në Twitch, une jo maj personi që gjithmonë sa her ka pos shumë, je pa marë parasysh qka, i kom nol. Edhe njerës si që po, i ke nol, nështa i ke nol, Gafi, ama, në qëtë moment, ke thonë, mës i nol, pse mi në... Këtë së mund është i më... Kështë që... Kush, pa drejt të nej person. Taj më onda, taj më... Qërë në që shumë e shku në Maldive? A? Ja, dhoma perfekt. Po mja dhomës. A e tash me nga kalzu sa porë ka kushtu. Po mja dhomës. Që kjo po në intereson, me njerë. Me njerë, me njerë. Edhe ju vetë po mundëni me po që unë kom shumë fjallë të mira në këtë live stream për Elsof. Op, e vërtet. Do me thonë edhe Elsofi pas ka dollë pak me videon e vetë pi kontekstit. Do me thonë... Po, ka dollë pak. Më pajtu në dhënë me... E drite që ka dojnë pak pi kontekstit edhe kjo pak po i ka marrë fjallë të këqia. Po bruda më kure këthem video me ja pa grune vetë kishe pelu në rolin e budallës ajo së pranohet plus të e marrë parasysh që si loj shëqni pas kam pas me vin. E vërtet bruda jam edhe one po bura i sinqert që në qëfse i shkon kishe lujtë rol gruja jam. Me të zbën Elsofin e kam me këtimin që 6 vite djallash është brut. One video të FIFA me dhe që është edhe përreta që kom unë me babin tem me prindit ta njerës që e na njetë ra komplet njerës që unë jom djallash këtë sen e kuptonë në kontakte në stream që jom kunder aty në sharjeve me babën publikisht. Pajtona. Shka bën privat me babën, a sha është, a shka bën, a shka rin për bashkë. Ndodhë kumni, pashani zotë kumni, që babë e birë kanë shku bashkë të pishkirat. Ndodhë dhe jo, ama publikisht s'ka nevoj, se për një me shumë tri po këshyri në Twitch. TikTok, qato video, këti ki në TikTok. Vish lëpe Gafi në TikTok edhe del Gafi 5 videot e para, tu e shoba bën e vetë. A bëdim, sësht shembulli mirë, se për derisa unë e hi live, ose Gafi, ose kushdo kof, një streamer, një djali ri, që i ka vish 12 vjetë, ose 10 vjetë, ka me të marë ty si shembull. Unë e për shembull se kom komunitetin qa që madhë, ama Gafin, që shpë thot kë, i ka përmi 200.000 followersa. Sigurt ka nëj fmi që thot kur të rrit nga ku më bo si Gafi. A bëtim, dëni me pranu edhe ju kërë një kënë të vogël këri thonë për dikën nëj futbolist ose nëj spëdi, nëj aktor ose nëj sen këni thonë për kom qef më bo si që kë. Fakt është. Edha i vogël i thot për du më bo si Gafi. Et, me konop babën e vetë. Vesh kur ta shifsh me konop në tavan. S'kom kur gjo kunder në që it's okay, bën shka dush privat. Qatë moment që t'nin ku ishi ja i ke lo dur. Në fund fundit jem mos ma mirë një noti, amo është vesh menimi jem. Mune me menu ndryshe në që fse menoni që është mirë, është hajgare me shopëve vetë në stream. Ata thiri tash babën tem, tja shoj kejt, edhe ta këshyri mi shpragëm. Apo dëni me thirë. E shtim dorën në telefon, në kap, në që... Po, ja brud, ja, qëre brud. Pa morë parasysh, farë boha bekeni. A i mirë, a i keqë, prindë. Të më thonë, jëmë
produksion made in Lulzim Balls. Do më thonë pikë koqëve tina ju në prodhune. Para më në boba janë... Para më në farë krenaria kjo. Ka mujtë model në shole me mshime palon. Me mshi me palom edhe kur e ndret që tu si shko në ullë. E unë... Në më që me sho, mi a sho Kate. Abet, në që se të shiron ti, kisha posë që fëdhe unë për qdo sen. Të respektoj, mirë në be... Në privat të duft kjo punë. Ja, s'po më jo. Njerëz. S'mujta mo, ka që ke kjo video në gjimë që mi thonë se s'me shalë me... Tu kish për jendritit. Ose shumë këllëp është për si se sen, e? Njërë dhe që... Zdi qa me në një për këtë farë sen, këtë farë bife, shunin komente, edhe... Boma një subscribe, follow në TikTok, follow në Instagram, njërë ma, edhe peace out.